Në sancërën sot me qeveri e Macedoni së veriut ka sjedh vendimet të reja për të parandaluar për hapje koronavirusit. Shkurtohet orari i punës së objekteve hotelierike deri në orën 21, për posë shërbimeve me porosi dhe nga sportelet. Ky vendim vlenë edhe për objektet hotelierike në pompat e benzinave, ndërsa nuk vlenë për objektet aeroportit Tav në Shkub dhe në Ohërë. Në seance solëm vendim që të ndalohet e grupi i më shumë se 4 personave në ambient të hapur pas orës 21. Qeveria soli vendim për rekomandim për të gjithë qytetarë që të mos lëvizin vizin ambient publik pas orës 21, nëse nuk kanë ndonjë një neboj. Thuet në njoftimin e qeveris. Për ndryshe propozimin që lokale të punojnë dërin orën njësë të erdi nga Komisioni i Smundjeve Infektive për të parandaluar për apjën e virusit COVID-19 pas përkejtësimi të situatës ditve të fundit. Sa i përket orës policore, Ministri i Shëndecis, Venko Filipqe, ka thënë se për momenti nuk ka nevoj për këtë masë por se njëta nuk përja shtohet. Si pas ti, a rekomanduar masa që njërzit mos të kenë ku të shkojnë në mbrëmje. Më gjitha të thotë Filipqe, kriteri kyç për ndërmarjen e masave jenë kapacitet në spitalet dhe hospitalizimet. Ndryshe kujtojmë se ditëve të fundit në Maqedoninë e Veriut ka arritje të dukshme të rasteve të reja me koronavirus. Për pos raste është rritur edhe numri i personave të cilët janë shtruar në spitale, ndërsa me statistikat e djeshme, Maqedoni e Veriut ka arritur në bi njëmi raste të vdekis nga COVID-19, që nga fidhimi pandemis.